Fotografit e lakurishve gjigant po qarkullojnë në rrjetet sociale. Imazhet ndonjëherë janë mashtruese. Që atëherë, diskutime të shumta janë ndezur në rrjetet sociale për këta lakurish. Ndonjëherë thuhet se nuk ka lakurish të tillë. Ndonjëherë vjen në dyshim termi madhësia njerëzore. Por fotoja origjinale ishte postuar në Reddit një vit më parë. Fakti është se nuk ka lakurish me një gjatësi kaq të madhe. Një lakurish zakonisht ka gjatësi mesatare deri në 30 cm dhe një peshë deri në 1.2 kg. Termi madhësia njerëzore është me të vërtet pak mashtrues dhe perspektiva në foto është veçanërisht mashtruese dhe shfaqi lakurish më të madh se sa është të vërtet. Edhe pse lakurishët portretizohen shpesh si vampir gjaku, ata kryesisht ushqehen me fruta dhe insekte. Vetëm 3 nga gjithsej 1300 specie në të vërtet kanë gjak në menunë e tyre.